Kryeministri Edi Rama ka mbledhur mëngjesin e sotëm me rektorët e universiteteve publike dhe jo publike në vend, në një kohë kur pedagogët janë në bojkot duke kërkuar rritje të pagave. Kryeministri Rama gjatë takimit e shprehur se është në dorën e universiteteve rritja pagave për profesorët. 1/3 financim i shtetit, 2/3 financime të garantuara nga vetë universiteti është thelbi i drejtimit që ne kemi marë, po që akoma jemi larkë spasuri të konsoliduar, e cila është shkruar. Autonomia është liri, është dhe përgjësi. Ne është hera e fundit që bëjmë rritje page uniforme. Do të mbështesim më shumë ata që i sjellin më shumë shoqërisë dhe ata që janë në gjendje ti ofrojnë më shumë studentëve. Rama ka përmendur edhe rritjen e pagave në mënyrë jo uniform. Ai tha se është hera fundit që pagat rriten në mënyrë të barabartë për gjithë, pasi do ketë dallime bazuar në performancë. Koha kur qeveria rrit pagat në mënyrë uniforme sepse kërkojnë sindikatat, ka mbaruar bashkë me reformën e arsimit lartë. Në ditë adjeshme, ishte data nisjes së vitit të ri akademik, por pedagogët thonë se nëse qeveria nuk reagon, ata nuk do hynë auditore, ndërsa i bën thirrje studentëve që të bashkohen.